Shqipërinë nuk e kom njoft mirë, po mendoj e njoh shumë herët si si Shqipëri, po jo ë Pe shoh që në momente caktume mund më kallzu agresiv ai. Dhe ka ndoshta dika dika naj pikë ku nuk më bën me dyshu a është Shqipniu, a është Shqipëriu. Gjumë. S'flej, s'du me flejt. Kemi fjetë gjithë. Qysh? Edhe kemi më kërku falje. Kush me të rrosë, grosht, po shë familjen që atje gjujt. Ja, grosht, Sofia groshtit, po po qu, hec me fjetë. Hek ma gishtin, hek ma gishtin, kush hek ma gishtin. Hek ma gishtin se kë mërzi pa shërëp, hek ma gishtin. Një du me së mbrek, me së mbrek, me së mbrek, folzinjeri, folzinjeri me së mbrek. Ma se kë mërzi, ma, ma lerë, ma, ma me së mba nervoz, ma me së ma që nishkin. Qu, qu, qu me fjetë, qu me fjetë. Jezu. Shqipëriu është është shumë mirë, po këto kohët e fundit ka qenë çik nervoz. Ka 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 ka, ka qenë një çik nervoz, më kupton edhe mua nuk kur e shoh që është nervoz nuk më vjen mirë. Tha je çun i mirë, tha. Aha. Thash faleminderit. Po i the faleminderit. Du, du ke i thënë faleminderit. Ke ndrysë cigaret shumë? Asnjëherë. A s'ka që. E ndjen. Duke i thënë faleminderit iku. Shqipëriu për mua është nga është nga djemtë më punëtor këtu, është i urtë, i zgjuar, është artist, këndon shumë mirë, ka ca batuta shumë të lezetshme ndonjëherë që i lëshon. Është i vetmi që e kam parë këtu edhe me furkun në dorë, edhe duke çarë dru, edhe duke ndihmuar te rrobat, edhe te kuzhina. Është tamam njeri familjar, domethënë. Që ta është pak ka logjikë, ka sens. Këtë më shumë ratë. Po e the, e the, Beson gjithçka, kjo është e bukura e Afronës. Në gjithçka beson. Din të lush? Di, po është interesant. S'më pëlqen. Pse nuk bën ndonjë? What the? Oh, të lutem, pite, të lutem, mos më tremni ma, të lutem. Të lutem. Te po procedurë pa. Ste për marrja. Ose ti Mirë, Afrona. Erdhi në fillim ashtu, si gocë e ndrojtme. Po, po lun mirë. Kush e ka derë të kopë? Kush e ka lënë këto kështu pa pas? S'e di unë. Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Që kam pregatit. E vetmja gjë të mirë që ka Ardi është që gjithmonë ka humorin, domethënë nuk ta kthen asnjëherë që të të ngeli hatri për diçka. Dhe e ka marrë gjën si lojë. Edhe kjo është shumë pozitive te një njeri. Ardi po njësoj vazhdoj me Ardin me humor, me me batuta, me me muzikë, me Ardi si si siç ka qenë që ditën e parë, më kupton? Si gjatë gjithë kohës. Ka marrë malli për atë dhe, s'ka faj. Fa që këtë ulim, ja? Se nuk është unë? Po tu bomër. Unë është ti? Unë është Poli? Si jemi një? E, Flori, ka fillu m'ja rrjedh Florit. E, nuk e ka energjinë e javës parë. Është me momente, Flori ndonjëherë i kap ato do momente që mbërz, ja, edhe ja sheh n'ftyrë që mbërzitet, po prap kur është kur duhet të jetë aktiv bëhet aktiv. Me shumë tradita, këtu linda, këtu rrita, gjëra të bukura, gjëra të reja, mi mësoje vetëm peja, he. Jam po... Morenën e kam shoqe unë këtu edhe S'kam ça të them, me dua shumë, besoj se i përmbledh të gjitha. Nuk kam ça, e kam xhan. Zogu. E tash për shembull çka kish të thonë për adrenalinën, kalojmë për shembull do det. Edhe për shembull nuk nuk ushtroj fitness ose nuk po. bëj diçka. E kam fjalën diçka që që të kënaq, apo den ashtu, mm. a den? Mbush në adrenalinë dhe ja nisi m'u bo edhe nervoz. Energji tepër, të them. Ronela mund të them që është një ndër miket më të mira brenda shtëpisë. Ronela është është shfaqur mirë tani këto kohë, ke parasysh, e ka vënë fantazinë në funksion, ka fillon të tregon ca historira me fantazi, domethënë e shtyn kohën mirë, jo pikturon, jo dihet në atë habitatin e vet dhe